Zotë të jam, po të adini këta njerë që hajnë Ramazan. Sa është i madhë kë Ramazan? Njerë sa është i madhë. E sa se ka, është përblim. është prejna kështu në qëllon e odave tona, edhe me i mjë dru të i re, se shë prishë Ramazanin. Mm -hmm. Se li më përqef. E li më përqef e përmendje madhësi. E rëbelim dhe Allahot. E është rëbelim dhe i Zotitë me thonë së për mëj, e së vakt, e jemi angazhuar t'i i apo rabresh e, e rabeluar nda Zotit. E mos harra, se rabelimin ndaj i kiri u por Zotit nuk ngutet. Nuk ngutet Allahu, ama jenë listën e zezë. Jeni i listë shumë të randë, nëse nuk pëndohesh, dje që pun të i kishëm keqë. Mm. Ramazani ka arë për ty e për muë, nuk ka Zotë e uaj për me nejtë ne për Ramazanin të orën. Pra, njerëzit do të adinë se Ramazani ka vlera të më dha, të më dha, të më dha, shpirtërore, të më dha më afru të zotit, të më dha me rujt lidhet me Allahun, me i forcu lidhet me Allahun, të më dha për jetën tonë, në të ardhmen, për vorën të për vorën të jetën vërreza, jetën vërreza është e gjatë, a gjerimit gjindet e në vërë, në varë gjindet agjerimi, agjerimi gjindet ditën e kia meti del për para në një formë trupore, fizike, a i dhe Koranë të dyja të dalë në formë fizike, dhe thonë, o, zëtë, në mundësën neve të ndërmjetësojmë të filani, sepse Korani për Koran e për namaz, ndërsa agjerimi o, zëtë, unë jëmbo se bepshkak, e kam lanë këtë njëri, pa hangër e papi të nditën, ka vujtë, o lodh, e vërtet njerëzit lodhen, ka njeri që përnën punë fizike, apo që thash me lartë, trupin e ka të ndishëm të dëpt, e dërmën a gjerimi, ama nuk e prish, nuk e prish, thëtë, onë jam bosh kaktar, më ndërmi e cë zëtë, mm. më ndërmi e pra fali për hatër të, fali për hatër të, ka gëzi matë madhë, që shëndjë në robi vetën, kur bëtë Ramazani, shka ke falë, pe gjehnemet, a gjehnemi në të në antë, sepse jena në një vend ditë kja metit një një tokë të rafsht, të madhe, të rafsht e bardhës si bora, e bardhës si tamli, si tamli, kështë të karë, si tamli, po një dhejme si bora, si tamli e rafsht. Nuk ka kun gropa më lartë e më poshtë, nuk ka kun lumej, nuk ka kun pëmë, nuk ka hije, nuk ka kraje burime për ujë, e më freskuë rrëth të rrëth të saj gjëhënami. Krejt njërës të shofin, vetëm një vend është të që qëtë ura se për të kaluar. E kam jë nëse nuk e veprun këtë dynja se kërë këtë Ramazan, e shëf pastaj. taj. Por bëhët vanë, bëhët vanë, andaj